O njerëz, jam të stresu, o njerëz. Si që dini, jam një fanse e madhe e qirive edhe e ka bli Lirimi që të kitin që me maru unë e vetë. Ta shumi qka ka brenda fillimisht. Kjo është muli, dhe me thonë silikoni, në të cilin kena me shti qirin qëto, kur të ftofët tani bëhet qiri i vërtet. Waxin. Edhe besoj që që kjo është ngjyra. Ngjyra? Po da? Është ngjyra. E ngjyrën që të do të me shti, ja? Jo, kur ta shkrish waxin, ta qirin, e qëtë mrena, e përzin me kët. Edhe tani e qëtë qëto. E qëtë, edhe e qëtë qëto ne. A tani shti në hina onash. Ka është që Se ona? të kuptu kur zhonë. Kjo është ajo ku ki me kall qirin tani. Okej, ajde e bojna, se dhe që në të furë. Nëse. Okej. E lon këtu po shkruan që duhet me lon 82 gradë. Po shka për di në që bo 82 gradë. Se di dhe mo që të po shkruan. O njerëz, jam të stresu, o njerëz. Bismillah. Deri në fund. Po doj, o, O. ku shka ke bo, se s'ka mu dhejzë. Nëse na del që qiri i mirë, kena me shit në TikTok. Ja upëm, sa po ja upëm çmimin? 50 euro. 50 euro. Kush e don prej juve, ja u çojna me post. E tash ti këta do të me lonë me pushu që qiri me mujt me u ngri edhe me marr formën e vet. E tani kur të ngrihet, do të me hek prej kësaj në silikon edhe shumë mirë rezultatin. E sa ku do të me prit? Na shtin ja 3-4 orë të mira po. 3-4 orë! A, ue. Okej, njerëz, po po e bojna partin 2. Ju ka të ora tani që shka do rezultati. See you në party 2. Shka dhe mirë se valla që të 50 euro. Më kishim pështu. Shumë e nxë. Party 2. Okej, do me thonë qiri e u bon, o ngri, edhe kena mje u kallzu, veç dishta më një lyp folje për lookin që e kena, se e kena shlu një film, edhe si kur pleq, na zu gjumi. Okej, Një, dy, tre. Pret ne. Pret se tash ti do të me dit me qel. Amo kështu është, me thonë unë ngri. Kjo është pjesa por që e kena mirë. Do me thonë, fillimisht është okej. Me thonë se iPhone vi. Ue, edhe do të me prej, se nuk ban me edhe shumë. Po s'po di të i kum të qëto, ha? Amo këto do të me prej. E ja, nuk do të me prej, veç këto me qit. E qysh mona? Do s'ki qarë pa e prej. Asë në lëmë. Këto. Pra më do me prish. Oh my God, gjithë këtë mon, e në fund me prish. Ha, gjithë këtë mon, ha, ba, ba.